Ministri i Financave Shkëlqim Cani ka kryer sot një inspektim pune në depozitat e karburanteve në Porto Romano për të parë nga afër punën që po bëjnë grupet të përbashkëta për të parë sasinë e karburanteve në depozitat e shumicës, funksionimin e pompave dhe ngjyrosjen që kryhet nga kompania koncesionare. Ministri Cani, duke parë nga afër depozitat e karburanteve, u shpreh se aktualisht niveli i përbërësve të huaj në karburantet e vendit ton është 5%, por ne do synojmë ta çojmë atë në zero. Aksioni në përgjithësi ka marrë një trajt dhe po ecën në drejtimin e duhur si pas gjykimit ton. Në fakt është një aksion në vazhdim për arsye se këto kontrole kanë kohë që kanë filluar, intensiteti është rritur në këtë kohë. Mund t'ju përmend që përzierja dikur ka qenë shumë më e lartë, tashmë ka ardhur në ulje, por le të themi që nga qershori i vitit kaluar dhe deri tani në fund prillit, mesatarisht përzierjet kanë qenë në nivelin 11%, çka do të thotë që mund të jetë filluar me shifra shumë më të larta dhe tashmë jemi në nivelin rreth 5% përzierjes. Përsëri jemi të shqetësuar edhe për këtë nivel dhe ne do ta vazhdojmë këtë aksion deri në fund, deri sa përzierja me përbërës të huaj, pra jo të pranushëm, jo sipas standardeve europiane, të bjerë në zero. Në aksionin për kontrollin e karburanteve marrin pjesë efektivë të degës së doganave, Inspektoratit Qendror Teknik, Drejtorisë së Meteorologjisë dhe Kalibrimit, si dhe të kompanisë koncesionare që merret me markimin e karburanteve.